unë sot kom kontaktuar edhe me gjykatën, edhe me ambasadorin e Kosovës në Paris, por edhe me avokatën, dokumentat e Serbisë ende nuk kanë mbri. Tash, e kom lexuar informacionin në Tanjug, që kien se i kanë dërzu dokumentat, është e mundur që posta diplomatike, apo nuk e din çfarë forme është dërzu kërkesa me dokumentat për cilëse, po për momentim nuk kemi as kërkes, as dokumentacion të Serbisë. Do thot, ju keni kontaktuar drejt për drejt me gjykatën e Kolmarit dhe përgjigja është se dokumentacioni nuk ka arritur ende. Po, në ndërko, Tanjugu i është referuar burimeve të Ministrisë së Drejtësisë së Serbisë se dokumentacioni për ekstradimin e Haradinajt është dorëzuar. Zoti Koci, ndoshta është e pa mundur për çfarë të dihet, për çfarë saktësisht, apo cilat mund të jenë pretendimet për mes këti dokumentacioni dhe çfarë mund përmbaj ai me cilën Serbia po e akuzon Haradinajt për krimet e luftës? Zoti Haradinaj është ndalu nga policia franceze me kërkesën e Interpolit dhe me kërkesë pra të Serbisë në bazë të akuzave të vitit 2004. Për këto akuza, zoti Haradinaj është liruar nga ana Tribunalit Hagës. Kështu që këto akuza janë tani jo lëndore dhe pafajsinë vetë zoti Haradinaj ka tregu. Do të them që atë sa kom mujtune me hulumtu këtë qështje, me hetu këtë qështje, fajtor kryesor jemi vetë ne, pse nuk kemi kërku që zoti Haradinaj të iqet prej listave të Interpolit. Po me që Kosova nuk është antare Interpolit, këtë gjë njerë për njerë e ka të pa mundur, zoti. Gjitha kërkesat në drejtim të Interpolit, ne i drejtojmë në përmjet të zyrës e unë mikut. Zoti Agim Qeku është hek për listave, zoti Fatmir Lime është hek për listave, madje informacionin të cilën e kam është se asni individ për cilën zyra e unë miku ka kërku që të hiqët prej listave të Interpolit e që janë të akuzuar për krime lufte, pra ekskluzivisht flasim për persona që janë akuzu për krime lufte dhe që kanë motivin politik nga ana Serbisë, asnjë Interpolit nuk ka refuzu që ta heqë për listës. Madje, zoti Haradinaj ju ne besoj që me 16 janar do të hiqët tani prej listës. Ministra Drejtësisë e ka ndërmarrë këtë veprim. Bazoni këtë besim tuaj, zoti? Ministra Drejtësisë e ka marrë këtë veprim për zotin Haradinaj dhe për disa persona tjerë, e di saksisht me numër sa, dhe me 16 janar është afati punit kur Interpolit duhet përgjigjet. Por, gjitha këto veprimet është dashti bëjmë shumë më herët.